Dëmtimi i tokës bujqësore në fushën e patos Marinzës nga firma nën kontraktore për nxjerrjen e naftës është lejuar nga Këshilli i Qarkut të Fierit dhe vetë qeverisë. Në këtë mënyrë është shfaqsuar kreu i komunës Zarrës në Fier, duke ju përgjigjur publikisht Inspektoriati të Mbrojtjes së Tokës Bujqësore. Ky e fundit, pak ditë më parë, tha për Ani Report se fajtor për këtë situatë është komuna, por kjo është hedhur poshtë nga kreu i kësaj njësie vendore. Ai tha se komuna nuk ka kompetenca për të ndaluar këtë fenomen që po ndodh prej vitesh. Për sa i përket problemit të transformimit të tokës nga tokë bujqësore në tokë industriale, në rastin konkret nga kompanitë nën kontraktore të cilat operojnë në fushën e patos Marinzës, njësia vendore, komuna Zharrës, ka konstatuar, ka asistuar, ka ngritur zërin për institucionet përkatëse lidhur me këtë fenomen, por unë mendoj që autoriteti që përgjegjës për këtë, mendoj që nuk është komuna Zharrës, por është komuna Zharrës, njësitë vendore të gjitha dhe Këshilli i Qarkut, por edhe qeveria. Komunat më problematike, sa i përket dëmtimit të tokave bujqësore, janë Krutja, Kolonja, Levani, Frakulli, si dhe Bashkia Lushnje.